Andaj, njerëzit në format të ndryshme dëshirojnë me bëtë dëmë. Mi pa e që është më e rrezikshme të vëllezër dhe më e keqja, nëse njëri bëhet pjesë e ndonjë plani, e ndonjë kurthi, me i bëtë dëmë fesë Allahu Gjellë Gjellalu. Apo me nalë fejnë e Zotit. Sa për pjekje janë bo, të vëllezër, sa për pjekje janë bo, 50 me radhë në sistemet e kaluara, sa ju mbo përpjekje që mos me pas gjamit namazni, a ju mbo përpjekje shumë ta? Po, valla. Përpjekje të lëllëshmi janë bërë 50 vite me radhë, në forma të ndryshme, me shkollim, e me sundim, e me imponim, e me detyrim, e me gjithçka. Cili ka qenë, do të thotë, synimi final, i gjitha këtyne planeve, që mos me pas njerë që thujnë la ilaha illallah. Apo? Mos me pas të atil që falin. Sot gjamiat mos me qenë kështu. Ma dje, edhe unë bëllën gjamiat, shumë ma tepër në shtetin amë. Apo, e dini në Shqipëri që farë ndodhi. 50 vite njerë nuk dini që ka gjamia. Nuk dini në që është Allahu Gjallë Gjallalu. Pas në rastet preashtimit, mshëft shumë. Apo? E ky mund, kjo përpjekje, ky investim, ku shkoj? Krejt shkoj hoqë. Kjo një gjamijet, alhamdulillah. Kjo njerës ka këthejnë të kallahu Gjallat Gjallat. Kush i këthejnë këta njerës në për gjamija? Kush i qeni gjamijet? Allahu Gjallat Gjallat. Nga se kjo është feja Zotit të nëzër. Me qenë kjo fej e ndërit me Muhammedin a.s. Kish me hub kjo fej kur ka dek pejgamberi s.a.s. Apo? Me kon kjo fej e ndërlidh në qka do qoftë, ma ti kish me hub. Ma dje, para diso kohë kom lezu se njën nga profesor të njërë ton hebrej është bo musliman. Pse? Thasë, përveç një fakt jënë bo musliman. Gjitha këto sulë me kësoj feje, apo, gjitha këto fushata, propaganda, edhe mos më alon shaj heq, veç të urrit, kjo veç Zoti e bën këto, se njëri su në mbrona, apo? Më të lëshu për ti e njëri sinqert, ti e njëri mirë, heq këtë s'ke bo, kure s'ke bo? Veç më të lëshu për që dy gazeta më të lëshu për, apo? Që është din me të zezu, apo? Qka bo ata, apo? Allah, dyshuin antarë të shpijës të ndryshuin që mos s'ke bo dhe qka njësa në Allah, gjithë të qka qesin, apo? Sen s'ke bo t'jep, veç di më të lëshu aftër. Ani, fillojnë halku, pak më mata me netë me tyja, mas me netë me tyja, po presëm të këshumë që apë bote, që shtu, andodh me njërin. Jo dytë, jo dyja, 200, 2000, 20000, sa du shtuj, përtale, faqe, dëshme, të shkrua, të boa, mjetë të ndryshme. Se kjo është feje, kështu të feje, kështu të. Me që thatë, në fund pasaj, kur përbojmë logarinë, feja me e përhapën botëm. E kush e bën këtë punë kështu? Kjo e feja Zotë i Gjallë Gjallahu. Kush pi bën që këto shpife dhe akuza me shku pështë e me vazhdu feja Allahot lërshë me jetës? Allahu Gjallahu Gjallahu. Aj që e nalë elefantin atje, mos me arzu qabën, shumë elefanta ka nalë. Edhe shumë të tirë që ja u ka mërmena që elefanta arzujnë që ka kam për para, i ka arzu Zotë i Gjallahu Gjallahu. E le mje gjallë, kejde hum fi të dhlil. Allahu Gjallahu Gjallahu mundin u aqen pështë. Dhe investimet u aqen pështë, kush dhe që mundi i ti dhe investimi ti është për me u anjëllos njërë besimin, me u prisht njërë lidhën me Allah në Gjallahu Ala, nuk lenë Zotë Gjallahu Ala. Ka njërë shkri që manipulohen, ndodhin për ashtime, ka njërës habitet i kush, ka kështu, po në esens, në masë të madhe, cila është të vërteta? E që ka thonë Zotë Gjallahu Ala, elem je gjë alkej dhe unë fitat njërë, kanë shku, filoni e fisteku e kështu më radhë, edhe ata që në për klasë ja prishin me zërë agjerimin, e ata kanë shku, e ata që kanë shojtë Zotin, e ata që e kanë shkel Kurane, e kejtë kanë shku, apën. E kush kam jetë? Kam jetë Kurane, apën. Kam jetë gjamia, kam jetë namazin, edhe gjithë kam e metë. Sa të ka thonë Zotë Gjallë Gjallë hua, apën. Përëndaj, nësi besimtarë du të muni krenarë me këtë qështë që Allah Gjallë hua, e ka marë përsi për meru të fenë. Na nuk ne e kalonë Zotin neve meru të fenë. Po neve ne e kalonë Zotin veç në sanë.
me rujt vetën për mes fesa, rujt i vetën tonë, rujt i vetën tonë, erunë Allahu fejnë e vetë, erunë Allahu gjallë levala, ama na mësë të bunë shkaktarë që për mes neve, dikush me e godit fejnë, do me sile tona, me vepra tona, me fjole tona, e nga kjo anë, e ti rujt i vetën tonë që për mes teje, mësë më njëllosë feja, mësë me marë njerëz, me ndim të keqë për fejnë për, ka, për shka këtë, sileve tona, veprve tona, kjo është e keqë, na e kina këtë përgjësi, kjo është përgjësia jonë, me erujt vetën tonë, që për mes neve, mësë më folë keqë për fejnë, që për mes neve dhe për shka këneve, mësë më folë keqë për Allah në Gjellewala, kjo është obligimi jonë, dërso me erujt këtë punë, e ka Zotë Gjellewala,